diçka është e mundur. Jo, do bëjmë diçka është e mundur, do të bëjmë mjaft kaq. Do të bëjmë pa, do të bëjmë për lei. Do të bëjmë për ministër. Non si sente la domanda. Quale può considerare un buon risultato per l'Italia ma anche per la tutta l'area? Grazie. Unë gjithmonë kam thënë se çështja migratore nuk mund të jetë një çështje që i takon vetëm një shteti. Dhe nuk mjafton për mendimin tim as reagimi vetëm i Bashkimit Evropian. Për këtë arsye në OKB Edi Rama kryesonte një moment të rëndësishëm në ato ditë, ne kemi vënë në tryezë në organizatën më të rëndësishme me botërore temën e migracionit. E migracionit, sepse është një temë që përket rendit publik, por është mbi gjitha një çështje strategjike, sepse ekziston një situatë shumë e vështirë në Afrikën subsahariane, është një situatë shumë gjithashtu e vështirë në Afganistan, situatë komplikate në Siri, kemi një sër kauzash, arsye që shtyhen qindra mijëra njerëz që të shkojnë drejt të veriu të botës, duke kaluar nëpërmjet rrugës së Ballkanit edhe nëpërmjet rrugës së Mesdheut. Pra mbele ky problem me një përmasë kaq të madhe nuk mund të zgjidhet vetëm me një veprim afatshkurtër. Natyrisht mund të punojmë dhe të arrijmë rezultate të mira duke bllokuar nisjet nga Tunizia, mund të punojmë në bashkëpunim me shumë vende të Ballkanit për të penguar punën e trafikantëve të qenieve njerëzore që janë ata, po ata që trafikojnë drogë dhe armë. Bashkëpunimi në Shqipëri në kjo pikpamje me pranim e Guardia di Financës që vepron së bashku në mënyrë shumë pozitive me forcat e rendit të Shqipërisë për të luftuar këtë trafiqe, pra shërben duhet gjithmonë më shumë bashkëpunim. Përse kohët nuk mund të jenë shumë shkurta për zgjidhjen e problemit, pra mund të pengojmë flukset nga Tunizia, bashkëpunimi vazhdon, kemi arritur rezultate jo vetëm për shkak të detit që është më me dalgë, por kemi arritur rezultate sepse kemi marrëveshje diplomatike që po vijojnë, po ecin përpara gjithashtu edhe me Kosta Davorion dhe Gunea Gjenaki për të kthyer klandestinët në ato vende që kam në preardhjen për atyre vendeve, Kosta Davori do të vëre dhe viza për qytetarët e vetë që shkojnë në Tunizi, pra në mënyrë që të mos ketë kalime të çuditshme njerëz që duan shkojnë në Tunizi, pastaj nëpërmjet të Tunizisë të vinë në Itali dhe në Europë. E një të në që do bëj edhe Guinea, pra duhet një bashkëpunim me Shqipërinë e përsëris, kemi një bashkëpunim, sepse ne duhet të luftojmë ata që organizojnë, përveç problemit për politikë së rëgjikë, duhet luftojmë trafikantët e qenëve njëzore. Që përsëris janë, po ata që bëjnë trafikë, armësh dhe drogësh, në Shqipëri po punojmë shumë mirë me Guardia e Financës në bashkëpunim me forcat e rendit të Shqipërisë dhe duhet të përforcojmë këtë lloj bashkëpunimi duke pasur parasysh që nuk mjafton një ose dy tre vende, duhet një veprim i fortë i Europës dhe të bashkë OKB-s. Një tjetër pyetje di Stato Albanese, prego. Përshëndetje, Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Zotit Ajani, cilat janë investimet strategjike që pritet të investoni, të nisin zbatimin e tyre në Shqipëri dhe kur pritet të marri zgjidhje të menjëhershme çështja e pensioneve për qytetarët e të dy vendeve? Ndërsa për ju, Zoti Rama, duket se për herë të parë Shqipëria nuk linjëzohet me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian,
Sa i takon qëndrimit të përfaqësuesit lartë zotit Borrell për çështjen e dialogut Serbi-Kosovë. Keni ju një koment për këtë? Faleminderit. Posso rispondere io, non preoccupare, sì. Se la traduzione non è arrivata. Allora, per sa i përket investimeve strategjike, investimet Ministri Preku janë investime në sektor strategjik, janë investime në infrastrukturë, ku Italia ka luajtur një rol vendimtar dhe Ministri Tajani personalisht ka udhëhequr një proces të çlirimit të korridorit të 8 nga një bllokim shumë i gjatë dhe i pa justifikueshëm dhe të përfshirjes së tij në rrjetin e korridoreve evropiane, gjë që i hap rrugë financimit të vazhdimit të punimeve për korridorin e 8, punime të cilat ne i kemi nisur ndërkohë në një pjesë me financimet tona. Pastaj në fushën e sistemit rekurudor, ku Italia është përfshirë në ndërtimin e rrugës Tiranë-Durrës, po ku ka shumë ende për të bërë, kemi folur edhe për linjën e rrugëdore, jo vetëm të korridorit 8, po dhe atë që lidh Durrësin me Prishtinën, Nishin dhe kështu me Evropën qendrore. Në fushën e energjisë pa diskutim, ku kemi shumë nevoja dhe një kërësisht objektivat përbashkëta strategjike me Italinë, dhe ku kemi prekur temën e interkonjekcionit mes Italisë dhe Shqipërisë, dhe më gjërë panoramën e zhvillimit energjetik të Shqipërisë, e cila në përfundim të kësaj dekade do të jetë eksportuese neto energjisë, dhe të interesit të Italisë për të bërë pjesë e këtij zhvillimi. Kemi po ashtu prekur edhe sektorin e ushqimit, duke sjell për ju një fakt që vetëm me një nxitje të vitit fundit nga ana e Ministrisë Bujqësisë Italisë dhe personalisht Ministrit Brigjita, kemi arritur që të fillojmë zbërtimin e një potencialit madh, dhe shëmbulli i thjesht dhe kuptim plot është se vetëm vitin e fundit, pra deri në gusht, eksporti i vajit ullirit nga Shqipëria në Itali është rritur me 50 herë. Italia është një produse e ekselencës në vajin ullirit, por është një importuse. Mbetet një vend importus i vajit ullirit, dhe duke qënë se ne jemi në të njëjtin paralel me rajonin e Puljas dhe kemi një potencial të jashtëzakonshëm për një vaj ulliri shumë cilësor, atëherë nuk ka pse të mos jemi një destinacion shumë i preferuar i Italisë, gjë që ka nisur të materializohet. Thënë këto, për të kthyer tek pyetja lidhur me qëndrimin ton për herë të parë, të paktën në 10 vitet e fundit, në kundërshtim me një deklaratë të politikës jashtme të Bashkimit Evropian, deklarata e Bashkimit Evropian, qëndrim është një deklaratë e cila jo se në vetvete ka problem, pasi adreson gjithçka që është thënë më parë nga përfaqësuesi i lartë Josep Borrell lidhur me detyrimet e Kosovës në raport me dialogun, por ka një problem të madh
që nuk i përgjigjet realitetit të ditëve të fundit. Dhe ne e kemi të pamundur të lizohemi me Bashkimin Evropian pa parë një deklarat të dytë që adreson problematikën e ditëve të fundit, ku ka ndodhur një zhvillim dramatik pasi është vrar një efektiv i policisë së Republikës Kosovës nga një grup kriminal që ka qenë qartësisht i investuar për të ushtruar terror në veriun e Kosovës, gjë që është pasuar nga shpallja e një vizie kombëtare në Beograd. Kjo për ne është e papranueshme, është e pajustifikueshme, madje është e dënueshme, sepse është jo europiane dhe sepse njëkohësisht është sinjali më i keq që Serbia mund të jepte në këtë moment për gjithë rajonin dhe për Europë. Dhe kemi kërkuar që Bashkimi Evropian i gjithë komuniteti euroatlantik të vërë alarmin në nivelin më të lartë. Alarmin demokratik në nivelin më të lartë dhe të përdori të gjithë instrumentat në dispozicion për t'i kthyer mesazhin e dur këtij mesazhi krejtësisht të papranueshëm që vjen nga shpallja e zisë kombëtare në Beograd. Dhe deri në momentin kur nuk do të ketë një deklaratë të dytë të Bashkimit Evropian për të vendosur me drejtësi një gjykim për ditët e fundit, ne nuk do të lëvizohemi me deklaratën e parë. Në momentin që deklarata e dytë, dhe nëse ajo deklarata e dytë e bën këtë që ne kërkojmë, atëherë ne nuk kemi asnjë problem të lëvizohemi me deklaratën e parë, sepse pavarësisht se çfarë bën Serbia, gjë me cilën ne kemi punë me Serbinë, ne nuk i heqim asnjë presje. Të gjitha kërkesave të Bashkimit Evropian dhe të Komunitetit Euroatlantik për Kosovën. Dhe në këtë pikë linja jonë është 100% linja e Bashkimit Evropian dhe Komunitetit Euroatlantik. Por ama e përsëris, ky është momenti për të dënuar me zë të lartë atë që ka ndodhur në veriun e Kosovës dhe atë që pastaj ka pasuar në Beograd me shpallin një vizie kombëtare që heroizon angazhimin e një grupi kriminal për të ushtruar terror në veriun e Kosovës.